Do t'jetë zonja Mirela Karabine, ish ministre arsimit, por edhe pedagoge, e cila gjithashtu do të ndajë me ne opinionin e saj për protestën e studentëve dhe kauzat e tyre aktuale. Presim zonjën Karabina në një lidhje të drejtë për drejtë nga një studio paralele e A2CNN në këto momente. Zonja Karabina, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Përveç eksperiencës tuaj në krye të Ministrisë së Arsimit, ju jeni edhe pedagoge dhe kush më mirë se ju do donte edhe ditë të flasë për studentët. Si e keni parë kauzën e tyre dhe rezistencën për 14 ditësh në rrugë? Në fakt, personalisht, unë atë dhimbjen që kam ndjerë kur kam parë studentët që kanë dalë, kam mbushur sheshet, njëkohësisht jam ndjerë dhe lumtur që më në fund, studentët arritën të ngrihen dhe për një kaos shumë të drejtë. Studentët tanë janë studentët më të varfër në Europë. Studentët tanë nuk kanë asgjë, i mungojnë të gjitha. Për mua personalisht nuk kanë rënë si fare ato 8 apo 10, apo ka, ato kanë 100 pika të cilët duhet t'i kërkojnë, sepse i mungon gjithçka. Dhe ne duhet jemi të gjithë bashkë dhe duhet i mbështesim studentët, pavarësisht se kujt ngjyre i përkasim, sepse ata janë fëmijët tanë dhe ne do të jemi gjithmonë në borxhli, sepse kemi qenë dhe ne bashkë të gjithë që ka arritur në këtë pikë që ata janë sot. Studentët ngrihen për një arsimim cilësor. Se ligji për arsimin e lartë. Dhe, po, besoj më dëgjoni në këtë moment. Ju kemi dëgjuar të thoni shpesh se ligji për arsimin e lartë në fakt është një rënim i gjithë sistemit arsimor. A keni ju një formulë që do ta propozonit për të shmangur këtë situatë vështirë? Majoranca ka mbulur se ligji nuk mund ta abrogohet plotësisht. Problemi që ndron që ne jemi në një moment që studentët kanë paraqitur pika dhe ja kanë paraqitur qeverisë, e cila është pikërisht përgjegjësia për gjithë situatën që ka ndodhur. Dhe qeveria e ka shumë të vështirë që t'i plotësojë kërkesat e studentëve, sepse ajo do të dëshmojë ashtu siç ka dëshmuar deri tani, dhe kjo ngritja masive e studentëve që reforma në arsimin e lartë ka dështuar. E ardhur me një eufori për të sjell të mirat në arsim dhe është shumë mirë, sepse fundja janë politikat qeverisë ato promotore në zhvillim dhe në ndryshim. Qeveria ndërmori dhe shpalosi reformën e arsimit të lartë dhe me një ligj të arsimit të lartë i cili ai do të materializonte reformën. Ligji ka qenë i kontestuar nga stavet akademike dhe nuk është marrë parasysh asgjë. Pra që në këto momente ka filluar problematika e ligjit, pasi nuk ka qenë në konsensus. Një ligj i kontestuar ai shumë sigurisht që tregonte që ai do të kishte probleme dhe ja ku jemi sot. Por nuk ka mjaftuar vetëm ligji me nenet e tij. Është pjesa tjetër që vetë qeveria dhe ministria e kanë lënë këtë ligj të paplot. Domethënë, ja kanë dërguar universiteteve apo më mirë e futën në fuqi në tetor të vitit 2015 të paplot, pra në mungesë të 43 akteve nënligjore, që do të thotë që ligji nuk mund të zbatohet dhe universitetet nuk mund të operojnë me këtë lloj ligji për aq kohë sa kanë munguar mënyra se si ai do të në nenë të veçanta të tij, ai duhet të zbatohet. Dhe në fakt për këtë tani është përgjegjëse qeveria dhe Ministria e Arsimit, që universitetet sot janë në kolaps. Zonja Karabina, të paktën këto 8 pika të propozuara nga studentët garantojnë të paktën rishikimin e këtij ligji. Pse besoni se është kaq e vështirë të jepet një garanci, një premtim nga ana e qeverisë për plotësimin e këtyre kërkesave të studentëve? A ka diçka të paralizueshme në ato 8 pika? Jo, qeveria, si do t'i plotësoj tani qeveria këto? Jemi në vitin e 4 që ligji është futur në fuqi. Tani qeveria dhe Ministria e Arsimit deri tani çfarë kanë bërë me universitetet? Pse duhet të ngriheshin studentët dhe të bëj dialogu për zgjidhjen e problemeve? Jo, tani aty ka dy mësimdhënia cilësore, apo arsimimi cilësor, sigurisht që është i lidhur dhe me buxhetin. Universitetet sot ne i kemi totalisht të bllokuar dhe autonomia financiare dhe liria akademike është thjesht një demagogji dhe është në retorikën e pushtetit, sepse faktikisht universitetet tona janë plotësisht të varur nga Ministria e Arsimit. Pra këtu as ato 8 pika, këtu duhet një zgjidhje e thellë dhe një herë për gjithmonë, sepse ngritja e këtyre studentëve vetë shtëmira do të na sjell ne, të gjithëve, atyre po, edhe ne si shoqëri, sepse do të tregoj që ne nuk mund të shpërfillen më as studentët, as pedagogët për gjërat të cilat janë madhore dhe gjërat të cilat kanë një do të luajë një rol shumë të rëndësishëm. Kështu që
kjo qeveri dhe kjo ministri mban përgjegjësi dhe duhet ketë kurajë edhe të dalë dhe të ta pohoj vetë tani që po, studentët kanë të drejtë dhe reforma është e dështuar. Zoja Karabina, unë ju falenderoj edhe një herë që ishit sot me ekranin tonë duke ndarë këndvështrimet tuaja. Faleminderit, sigurisht që do të kemi komunikime të tjera bashkë duke parë edhe çurinë e protestës së studentëve. Faleminderit që ishit sot.